Pronari Hotel Grecian Dhërmi Gerald Shehu e kishte planifikuar vrasjen e recepcionistit Erald Nevruzi. I riu kishte vetëm një javë që kishte filluar punë në hotelin ku gjeti vdekjen, por nga të dhënat hetimore mësohet se ata mund të kenë pasur njohje më parë në Angli. Atje dyshohet se ka lindur konflikti për trafik droge, por gjithsesi, kjo pistë ende nuk është përfundimtare. Krimi makabër i vrasjes dhe fshehjes së kufomës ndodhi mes natën e 5 qershorit. Gerald Shehu e qëlloi me dy plumba pistolete recepcionistin 31 vjeçar në shkallët e hotelit, troqi trupin zvarr deri në katin e nëndeshëm siç shihet edhe nga gjurmët e gjakut në dysheme, ku kreu gjithë planin për fshehjen e trupit. Në këtë krim kanë marrë pjesë si bashkëpunëtor dy punëtorë të hotelit, Daniel Qosja dhe David Larti, të cilët janë arrestuar nga policia. Nga dëshmia e tyre është zbardhur e gjithë dinamika e ngjarjes së rënd, po kështu sot është gjetur trupi i pajet i viktimës në zonën e G5 pranë një guroreje. Të arrestuarit kanë deklaruar se pronari ka detyruar të ndihmojnë për zhveshjen e kufomës, djegjen e rrobave në furrën e picave. Më pas pronari me ndihmën e punëtorëve kanë mbështjell trupin e viktimës me plastmase çarçaf dhe e kanë futur në bagazhin e makinës. Autori i krimit është larguar drejt G5 ku ka hedhur trupin e pajet të recepcionistit. Shehu ka udhëtuar drejt Greqisë rreth 4 orë pas krimit, çka ka pasur kohë të ndërrohej në shtëpi dhe të merrte pasaportën. Me makinën Audi A8 ka udhëtuar deri në Sarandë, pastaj ka fshehur makinën dhe ka udhëtuar me taksi për në doganën e Qafbotës, nga aty drejt Korfuzit, ku u kap nga policia greke në tentativë për t'u arratisur në Angli, ku edhe jetonte. Burime nga policia thanë se është dërguar dokumentacion dhe pritet ekstradimin në Shqipëri Gerald Shehut. Policia Vlorës ka sekuestruar shumë prova dhe ka mbledhur dëshmi që e fajsojnë 43 vjeçarin, por ende nuk është gjetur arma e krimit.